Prej disa javësh, strukturat më të rëndësishme spitalore kanë ndërprer shërbimet për cmuret kronik, pasi Edi Rama ka vendosur që qytetarët, të cilët nuk vuajnë nga Covidi, nuk bëhen pjesë në statistikat që ati interesojnë. Shëndeti i tyre mund përkeqësohet, ata mund të vdesin, përsa kohë nuk kanë lidhje me Covidin, për Edi Ramën nuk kanë asnjë rëndësi. Qeveria përtej çdo arsyetimi logjikshëm vazhdoi të mbajë spitalet mbyllur për qytetarët. Kjo situatë është e pandyshueshme, megjithëse shifrat e prodhuara nga vetë qeveria tregojnë se pika u ka kaluar. Për shembull, spitali Sanatoriumi Shefjen Ndroqi është shembulli më skandaloz se si qeveria ka ndërprer çdo shërbim të mirëfillt dhe specifik në këtë spital për pacientët që nuk kanë Covid. Ka vendosur të bllokojë një spital me 130 shtretër për 5 të smur nga virusi, të cilët fare mirë mund të marrin shërbimin e tyre në spitalin infektiv, i cili ka më pak se 30 të shtruar. E njëjta situatë është QSUT, që ofron shërbime shëndetësore në rang kombëtar. Sistemi shëndetësor është i gjithë në kolaps, por sipas vendimit të qeverisë, nëse nuk je i smur me Covid, nuk mund të marrësh shërbimin në spital. Kushti i vetëm për të operuar është të jesh në gjendje të rëndë për jetën, përndryshe duhet të përplasesh në privat, sepse kështu ka vendosur Edi Rama. Kjo është e padrejtë. Mohimi për kurim në spital publik i qytetarëve është kriminal. Vendimi absurd i Edi Ramës për të mos lejuar qytetarët të kurohen më shumë për spitaleve publike, pasi ka kthyer ato në spitale Covid, është absurd. Përveç pacientëve që kanë nevojë jetike të kurohen në sanatorium, me mijëra të smur kronik janë lënë gjithashtu në mëshirë të fatit. Mjeku specialist apo familjes është urdhëruar të mos bëjë asnjë vizitë kontrolli, por vetëm të lëshojë receta online. Kjo ndodh sepse qeveria e ka lënë mjekët të pamrojtur dhe nuk i ka pajisur siç duhet që të mos detyrohen të ndërpresin shërbimin e detyruar për qytetarët me smundje kronike. Vendimi skandaloz i Edi Ramës për të mbyllur kaq gjatë sistemin shëndetësor i lë shqiptarët para dy alternativave. Në radhë të parë përkeqësimin e shëndetit, megjithëse nuk janë të prekur nga Covidi, ose përkeqësimin e gjendjes së tyre ekonomike për shkak faturave të lartave që duhet paguajnë në sektorin privat. Lehtësimi i vujtë të qytetarët smur dhe jo llogaritë politike me Covid duhet të jenë prioriteti kryesor i qeverisë. Ju faleminderit.